Travel Club On Air. E më rikëthyër në transmetimin e drejt për drejt para ditës në Travel Club. Ashtu si që ju bëm të ditur në fakt që në minutat e para të këti programi jemi duke folur për ato kilogramët e te për që shtojmë gjatë festave të fund vitit. Festat vin, ikin dhe lën mbrapa shumicën prej nesh duke vënduart në kokë për kilogramët e tepërt që shtojmë, dhe shpreja më e përdorur këtë muaj është do filloj urgjentisht dietën. Nëse është apo jo janari muaj i duhur për të ndërmarrë vendimet të tilla, ne do ta mësojmë tani sepse kemi të ftuar dietologen, nutricionisten Enkeleda Ferrollari, të cilën e falenderojmë që gjeti kohën të jetë me ne në studio sot. Përshëndetje Enkeleda. Përshëndetje. Si ka nisur dita me me ritmin e kthimin mbas pushimeve, dhe që ritmi është një çik më i shpejtë dhe më intensiv. Okej. Përse teprojmë ushqimin gjithmonë gjatë festave dhe kur vjen janari përjetojmë të gjithë këtë stres? Është e pashmangshme. Festat e fundvitit janë festa ushqimi. Janë dhe pushime që ne i shijojmë në shtëpi, edhe i ftohtë i dimrit na imponon ju qik ato pjesën e pasivitetit, nuk që ushqimi është i pashmangshëm dhe marim kile, që pashmangshëm marim dhe kile. Pande po edhe sinjali alarmit na troket më shumë tashmë në këtë periudhë. Nuk është periudha më e mirë për të filluar jetë, nuk mund të them që është periudha më e mirë, sepse çdo periudhë e vitit është e mirë për të filluar një regjim të rregullt ushqimor në çdo muaj dhe në çdo ditë të vitit. Por që duke qenë se në këtë mbas kësaj periudhës festave ne kemi ndier më shumë probleme me shëndetin, atëherë na bëjmë ndërgjegjësohemi dhe më shumë dhe ndihemi më shumë nevojën. Prandaj dhe fillon ajo vrulli i dietave pas janarit. Okej. Por a mund të themi se janari është muaj i duhur për të marrë vendime të tilla për të ndërmarrë një dietë, për të nisur palestrën? Janari është muaj shumë i mirë për të filluar. Dhe jo më kohë thash që është jo vetëm janari, por në çdo ditë e vitit. Por kjo edhe më tepër për sipas i kemi shtuar problemet tona nga rëndesa që kemi marrë dhe nga festa. Domethënë të gjithë problemet të peshës që mund të kemi patur ose jo, janë shtuar problemet që ne kemi pasur nga si rezultat, si pasojë e festave të fund vitit. Që është muaj i duhur, edhe për më tepër që janari është të themi dimër, por që është mesi i dimrit ose kulmi i dimrit, dhe pastaj mas pak kohësh na vjen pranvera që ne fillojmë të zhvishemi. Kështu që duke filluar këtë arsye arrim të jemi më të përgatitur. Jemi më të përgatitur për pranverën, që të jemi më të kletësuar nga kilet. Përveç se efektit shëndetësor, ne dimë që kemi efektin estetik, që tashmë e ndjejmë qoftë ke femrat, qoftë ke meshkujt. Kështu që zhveshja apo lehtësimi i veshjeve në pranverë na i bën më të dukshme problemet estetike që neve na shqetësojnë sigurisht, na krijojnë dhe stres. Jemi vetëm ne si popull që teprojmë ushqimin gjatë festave dhe fillojmë mirakosemi me fillimin e vitit të ri, apo ndodh tek të gjithë? Jo, absolutisht jo. Është një problem mbar botërore, mm-hmm. themi, pak në të botës së zhvilluar, jo më kotë edhe top mbas tyre festa dhe fillojnë edhe këto të gjitha sajtet që ne shohim, që klikojmë të shihemi, ajo është dhe orientimi jonë, të gjithë fillojnë të këshillojnë mënyra të shpejta të rënjes, mrekullira të rënjes nga pesha, pikërisht për shkak të këtij problemi që janë festa ushqimi edhe në botë, janë festa familjare që kryesisht mblidhen me familjen dhe konsumojnë ushqime e teprojnë me pakete të pronë të gjithë në yndyrna shtazore, në proteina shtazore, janë festa ushqimi. Tani, për të hyrë më brenda temës, cilat janë ato ushqime të cilat nuk duhet t'i kemi në tavolinë sa i përket kësaj periudhe? Ne kemi kaluar, le të themi javë, sepse këtë vit kanë qenë të gjata pushimet. Kemi kaluar ditë dhe javë një çik të ngarkuara me proteina shtazore në formën e mishit, sallamrave, proshutrave, djathrave, me yndyrna shtazore, të cilat janë po këto produkte që neve na i kanë furnizuar, me alkool njëkohësisht, kështu që gjëja më e mirë gjatë kësaj periudhe, pas kësaj periudhe, është që ne të fillojmë të kujdesemi duke shmangur apo duke reduktuar këto lloj produktesh që neve na kanë shkaktuar jo vetëm dhe pri kalorish, të cilat pasaj përkthehen dhe depozitohen në masë djemore në organizëm, por edhe nivellet të shtuara të yndyrnave të sheqerit në gjak, të cilat duhet t'i reduktojmë.
duhet të shtojmë sasinë e rezervateve dhe në, si burim të proteinëve shezore duhet të kemi bazë peshkun ose pulën. Duhet të shtojmë sasinë e proteinave bimore që mund të marrim në formën e fasuleve, fjerzave, qiqërave të bishtajoreve, të cilat janë një burim shumë i mirë dhe proteinash, edhe kryepash minerale, edhe vitaminash dhe nuk na krijojmë dhe mungesë yndyrna shtazore që kjo është shumë e rëndësishme. Ne nuk duhet të bijem pre e këtyre dietave sepse duke qenë një problem, duke ndier probleme të cilat na alarmojnë, shpeshherë gabojmë të dhe bijem pre e këtyre premtimeve të mrekullibërse të venjëhershme. Abuzohet shumë në këtë periudhë me dietat detox, të cilat na shiten apo na ekspozohen si mrekullibërse për të pastruar trupin dhe për të rënë nga pesha, gjithë të cilën nuk është e nevojshme. Organizmi jonë është një mekanizëm perfekt, të cilat i ka të gjitha mundësit edhe për të vetë pastruar, ka mulqin, ka veshkën, që të ngarkes produktesh që ne kemi dhënë gjatë pyre periudave, ka aftësin të vetë pastroj. Por, sigurisht duhet ndihmuar nga ana jonë, por jo duke shkaluar në ekstreme, të cilat na ndikojnë pasaj negativisht në shëndetin. Nuk na përmirësojnë, por na çojnë në krahun e kundërt. Dim që dietat detox apo këto dietat e shpejta na proklamojnë apo na reklamojnë sasi të mbaja lëngjesh, zërzavatesh apo lëngjesh, frutash dhe duke eliminuar çdo ushqimi tjetër, të cilën unë nuk rekomandoj absolutisht jo. Do të ishte mirë që ne të fillojmë me një regjim të rregullt ushqimor, që do të thotë vakte të rregullta, të vogla dhe të shpeshta, 5 vakte në ditë. Dhe përbërja e vakteve gjithashtu shumë e rëndësishme. Zërzavatet në sasi të konsiderueshme në menun tonë, të gjitha vaktet. Të paktën 5 racione zërzavatesh në ditë. Këto në formën qoftë gatuar, qoftë pagatuar, të freskëta ose të gatuara. Thash kufizimi i konsumit të proteinave bimore në formë të shazore, më fal, në formën e mishit të kuq, dhe të zëvendësojmë me ato bishtajoret dhe yndyra. Yndyra është shumë e rëndësishme, yndyra shtazore, kufizimi i yndyrave shtazore. Nëse gjatë periudhës festave kemi egzageruar pak me vjamin, me gjalpin, për të përgatitur sa më të shijshme dhe sa më të pranueshme dhe të festive. Imagjino si gatuhet baklavaja me atë sasi gjalpi. Absolutisht, gjalpi, sheqeri, gjatë sa periudhë duhet ta eliminojmë totalisht konsumin e produkteve shtazore gjatë gjithë vitit, jo vetëm gjatë periudhës. Por duhet në këtë periudhë jemi më të kujdesshëm. Pra pa eliminuar grupe ushqimesh, por duke qenë të kujdesshëm. Së fundmi, dieta mesdhetare është konsideruar si dieta më e mirë në botë. A sugjerohet që ajo të përdoret patjetër në këtë periudhë? Kjo që un sapo thash, pak a shumë janë një pjesë e një diete mesdhetare. Neve jemi një vend mesdhetar dhe ne i përkasim një klime mesdhetare dhe produkteve mesdhetare të ushqyerit. Janë lehtësisht të gjendshme. Janë baza ushqimit tonë. Neve gjithmonë, edhe pse në kulinari kemi pasur ndikime lindore, por që baza produkteve tona ne kemi mishin, kemi drithrat, kemi bishtajoret, kemi vajin e ullirit, janë produkte të cilat na i furnizon dhe natyra. Kështu që ne duhet të orientohemi drejt këtyre. Dieta mesdhetare është dieta tashmë është kthyer në një trashëgimi botërore dhe është ka rezultuar më e shëndetshmja. Dhe në fakt dieta mesdhetare nuk ofron as sasi lëngje zërzavate është për detox, nuk ofron as sasira proteina shtazore për rënë nga pesha në formën e dietave ketogjenike që tashmë ka marrë një hapësirë shumë të madhe duke premtuar që bën mrekullira pa përmendur afektet negative që sjell në organizëm. Qoftë afat shkurtër, qoftë afat gjatë. Kështu që nëse i drejtohemi dietës mesdhetare, është ushqimi më i shëndetshëm dhe më i sigurt për të qenë edhe të shëndetshëm nga këndvështrimi i problemeve patologjike, por edhe me forma trupore brenda parametrave të Keni pasur statika. Raste në këto ditë të para të 2020-s që kanë ardhur janë interesuar te ju personalisht sa i përket nisjes së dietave? Janë më shumë vajzat, djemt. Tashin më nuk kam. Në fakt tashin është ka ndryshuar dhe raporti deri para pak vitesh mbizotëronin femrat që merreshin që drejtoheshin për probleme estetike. Nga pesha. Ndërkohë që tash po them që nëse më parë ka qenë një 10%
e pacientëve apo klientëve meshkuj dhe 90% kanë qenë femra, raporti është që ka shkuar 50 me 50, femra dhe meshkuj. Janë ndërgjegjësuar shumë dhe përveç ndërgjegjësimit estetik, që është një problem sigurisht i pamjes, por që edhe i patologjive të ndryshme. Meshkujt janë akoma më të rrezikuar për shkak të efekteve gjenetike që kanë, no? Meshkujt kryesisht depozitojnë në pjesën e barkut masën dhjamore. Kështu që depozitimi në pjesën e barkut bëhet problematik dhe për shëndetin, është një faktor rreziku për gjithë smundjet. Diabeti, veshkat, fuksionet e zemrës, kështu që duke ndjerë këto probleme, janë ndërgjegjësuar shumë dhe për këndvështrimin shëndetësor përveç estetik edhe meshkujt. Prandaj tha që raporti tashmë ka shkuar gati 50 me 50 tema të meshkujt. Okej, okay, shumë mirë, ky është një lajm i mirë. Patjetër, ka një ndërgjegjësim të madh dhe edhe ndaj sjelljes me ushqimin. Çfarë mund themi se ka ndikuar në ndërgjegjësimin e tyre për të kujdesur më shumë për veten, për kilogramët? Ndoshta teknologjia, janë disa faktor, ndoshta janë disa faktor. Unë mendoj që ne jemi një vend që kemi ardhur mbas viteve 90 kemi ardhur nga një situatë, nga një qasje e kufizuar ndaj ushqimit. Kemi pasur mungesa dhe mangësira para viteve 90. Pas viteve 90 patëm një mundësi të kishim më shumë akses ndaj ushqimit, e cila kjo na krijonte jo vetëm mbi konsum, por edhe psikologjikisht njerëzit ndiheshin më, të themi, më një status social më të mirë në krahasim me ç'kan pasur, kur duke pasur shumë akses, më shumë mundësi për të konsumuar apo për të pasur produkte ushqimore, ndiheshin dhe më të pasur psikologjikisht. Unë shoh ndryshimin para në fillimet e mia, para 15 vjetësh, nëse kur vinin të drejtoheshim për probleme të peshës, vinin me një lloj krenarie që neve kemi lek dhe kam shumë dhe i më shëndoshur. Ndërkohë që duke ardhur gradualisht ka ardhur një lloj ndërgjegjësimi që njerëzit kur vinë me probleme peshe vinë si të turpëruar që e kemi tepruar dhe që nuk kemi bërë mirë. Ndërkohë që kjo tregon një lloj ndryshimi dhe ndërgjegjësimi dhe në qasjen ndaj produkteve ushqimore. Nga ana tjetër janë ndier pasojat e kësaj. Kemi rritje të numrit të personave që vuajnë nga diabeti, personave që vuajnë nga dislipidemi, të cilat më parë ishin në përqindje më të vogla në raport me popullsinë. Kështu që këto ja e bëjnë dhe më emergjente ndërhyrjen dhe njerëzit janë ndërgjegjësuar dhe nga këndvështrimi i shëndetit. Pra se dhe informacioni padyshim ka bërë punën e vet, patjetër që jemi televizioneve që kemi folur, rrjeti interneti ka bërë pjesën tjetër që njerëzit kanë më shumë informacion, kështu që është ndërgjegjësuar edhe për shkak të informacionit që kanë më shumë informacion njerëzit tashmë ndaj të mirave të këqijave të ushqimit. E kuptojmë dhe kjo është një gjë shumë e mirë kur flasim për ndërgjegjësimin edhe kur vërtet janë të interesuar të rikthejnë peshën e tyre trupore të mëparshme. Por për sa kohë mund të zgjas kjo? Do rish pa ngrënë është e vështirë. Është dhe kjo që unë deri pak më parë shpjegova. Nuk duhet të rrim pa ngrënë. Të ham pak nuk është e vështirë. Është një regjim i përditshëm. Nëse kemi probleme peshe, duhet të kufizojmë sasinë e kalorive, që do thotë të ham racione më të vogla, jo të rrim pa ngrënë, por pa eliminuar ushqime. Do dietën hipokalorike të ekuilibruar, që do thotë të marrim të gjitha grupet e ushqimeve në sasira të kontrolluara. Kjo nuk është të rish pa ngrënë, kjo është të kufizosh sasinë dhe racionin. Kufizimi racionit dhe sasisë mund na krijojë një vështirësi pak ditore, një ditë, dy ditë, mbas edhe një javë, sa të krijojmë ekuilibër tonë me stomakun dhe psikologjike. Nëse jemi mësuar të hamë një racionet të mëdhaja, në momentin që fillojmë të kufizojmë racionet, psikologjikisht na krijohet ideja që ne jemi pa ngrënë. Stomaku është një qese elastike e cili zgjerohet dhe ngushtohet. Në momentin që ne kemi mësuar të japim sasira të mëdha ushqimi, kemi një stomak të zgjeruar. Në momentin që fillojmë të ndryshojmë regjimin dhe të kufizojmë sasitë, të japim sasia më të kontrolluara, dhe ajo qese do zvoglohet dhe do mësohet. Prandaj sfida është vetëm thjesht pak ditë. Dhe kjo pastaj na bëhet regjim, që kjo është më e rëndësishmja. Nëse kemi nevojë të humbasim pak kile apo disa kile, ne duhet të vazhdojmë në një kontroll diete hipokalorike për aq kohë sa kemi nevojë të bijem nga pesha, dhe për aq kohë sa ne kemi rënë nga pesha, ne kemi fituar dhe disa zakone të reja ushqimore, qoftë në shije, qoftë në sasi, qoftë në regjim
të në rregull të vaktash. A mund t'i bëjmë këto ndryshime në pesh në mënyrë që të na përshtaten me organizmin dhe të na qëndrojnë më gjatë? Për gjithmonë, pse jo, këto ndryshime? Absolutisht po, absolutisht po. Të gjitha ndryshimet në pesh duhet bëhen brenda parametrave të shëndetshme të peshës. Neve nëse themi duhet heqim mas diamore, nuk do të thotë që ne nuk duhet kemi fare diam në trup. Ka një përqindje të caktuar që organizmi njeriu duhet të ketë vjam. Vjami është i dëmshëm kur është me tepri edhe në trup. Pasi një vjami është një nga indet që organizmi ka nevojë, qoftë si burim energjie, qoftë si mbrojtës, qoftë si organet janë të formuara nga masë diamore. Por që ne nuk qëllimi jonë nuk është të eliminojmë totalisht masën diamore. Që brenda parametrave të shëndetshme duhet të jetë sasi e masës diamore në trup. Në momentin që kemi arritur këtë sasi të peshës trupore, atëherë ne jemi në kushte që duhet të jemi të kujdesshëm për ta mbajtur. Kjo periudhë që na ka shërbyer si periudhë e humbjes së masës së tepërt diamore, na ka shërbyer edhe një si periudhë edukimi. Thash, kemi mësuar të konsumojmë vakte me orare, që është shumë e rëndësishme, në momentin që ne kemi arritur peshën tonë dhe nëse duam të kthehemi në një regjim pa vakte, pa orare, do kemi të vështirë sepse organizmi jonë është mësuar që në orar të caktuar do kërkoj vaktin e drekës. Kështu që do na kërkoj organizmi vet vaktin e drekës. Nëse jemi mësuar të konsumojmë sasira të mëdha gjatë një periudhe që kemi regjimi hipokalorik, kemi kufizuar sasit, ai stomaku jonë është zvogëluar dhe në momentin që ne teprojmë, fillon na jep sinjale bezdia. Që do thotë që kemi mësuar dhe sasinë të ngrënit, kemi mësuar dhe regjimin e ngrënit me pak sasi. Fillojmë të mësojmë idenë shijes, që duke ngrënë për një periudhë të gjatë apo për një periudhë kohore, qoftë edhe jo shumë të gjatë, me pak yndyrë, atëherë ne shija na është mësuar të konsumojmë me pak yndyrë. Nëse kemi mësuar për një periudhë kohe që ham apo konsumojmë produkte jo të skuqura, por të pjekura, të zjera, qoftë zavate, qoftë mishi, qoftë peshku, shija jon ka ndryshuar dhe nuk na pranon më në shije, nuk e shijon më, i evitojmë. Kështu që kjo lloj periudhe duhet shërbeve si një periudhë edukimi. Nuk është vetëm qëllimi për të rënë nga pesha, ajo është një dietë e suksesshme. Kur jo vetëm ke rënë nga pesha dhe ke arritur parametrat e tua trupore të shëndetshme, por ke fituar dhe një zakon ushqimor të rregullt për të që të ndihmon qoftë për të mbajtur peshën trupore, por qoftë edhe për të qenë një person i shëndetshëm. Se mund mos kemi probleme me peshën, po mund kemi probleme me dislipidemit, mund kemi probleme me diabetin, të cilat janë gjithmonë të lidhura nga zakonet ushqimore. A ka një orale, le të themi se sa duhet të rri stomaku pa ngrënë, kur ti nis një dietë në mënyrë që të mos e ndjej shumë këtë ndryshimin drastik të ushqimit? Kur themi vakte të shpesha dhe të vogla, do të thotë që neve duhet të konsumojmë 5 vakte në ditë. Kjo do të thotë tre vakte kryesore, mëngjesin, drekën dhe darkën dhe dy vakte të ndërmjetme që janë para drekës dhe pas edhe mbas drekës, zemra. Të paktën çdo 3 orë duhet të konsumojmë diçka. Jo në sasira të mëdha. Duke ngrënë shpesh dhe nga pak arrim të japim kohën në të asimiloj organizmi ushqimin që ham. Kjo jo vetëm thash gjithmonë e theksoj, jo vetëm në kushtet kur jemi, jo vetëm në periudhën kur jemi në një trajtim për të rënë nga pesha. Ky duhet të jetë një zakon që duhet na shoqërojë gjatë gjithë kohës. Kjo është një mënyrë edhe për të parandaluar marrjen e kileve më pas. Kështu që vaktet e shpeshta dhe të vogla janë shumë të rëndësishme. Po raporti me pijet, si duhet të jetë në këtë periudhë, pa diskutim, duke i dhënë prioritet ujit. Patjetër, ne kemi konsumuar sasira, nëse kemi konsumuar, sepse jo domosdoshmërisht të gjithë njerëzit kanë konsumuar sasira alkooli. Mund të kemi edhe njerëz që nuk kanë konsumuar sasira alkooli. Ata që kanë konsumuar sasira të konsiderueshme alkooli, duhet ishte mirë që në këtë periudhë të eliminonin alkoolin. Alkooli është një nga ushqimet që duhet të jetë edhe ky i kufizuar. Mund të themi një deri në dy gota verë është edhe e shëndetshme, po themi, por që pastaj tek ekzagjerimet dhe tek kalimi i sasisë bëhet problematik për shëndetin dhe për peshën sigurisht. Sa i përket ujit, uji duhet të jetë shoqërusi jon. Unë zakonisht rekomandoj eliminimin e të gjithë lëngjeve të tjera përveç ujit, që do thotë lëngjet me sheqer, me gaz, duhet të eliminojmë nga. Kto janë ato që ne duhet të eliminojmë nga menuja jon. Unë gjithashtu, ajo që unë e theksoj shpesh është jo eliminimi, por
kontrolli i këtyre lëngjeve të përgatitura, se tashmë shpesh kemi magjinë na reklamohet magjia e lëngut të selinos apo e lëngut të zhavatëve të ndryshme, të cilat nuk them që bëjnë që janë të dëmshëm për organizmin, nuk mund ta them, por që nuk duhet të zvonsojnë zhavatët. Është pamundur që një lëng selinoj të shtrydhur na krijoj gjithë mrekulliat në trup. Organizmi është një mekanizëm shumë kompleks dhe ka nevojë nga për të gjitha grupet e ushqimeve, të gjithë përbërës përshqyes. Të gjitha i merr nga ushqimet. Vetë është ndërtuar nga proteina, karbohidrate, yndyrna në trup, ka vitamina, krye minerale, të cilat dhe këto duhet t'i marrë nga ushqimet për të plotësuar nevojat e veta. Nëse neve ushqejmë vetëm me lëng zhavatësh, atëherë kemi eliminuar proteinat, kemi eliminuar karbohidratet, kemi eliminuar yndyrnat, të cilat organizmi ka nevojë për të kryer funksionet e veta vitore apo vitale. Kështu që në asnjë mënyrë nuk duhet të zëvendësojnë qoftë grupe ushqimesh, por qoftë edhe vetë zhavatët. Nëse neve shtryllim, le të themi, kujt duhet, po marrim selinon ose po marrim një sallatë jeshile. Nëse ne shtyllim dhe bëjmë lëng, i kemi hequr fibrat. Që janë shumë të rëndësishme këtë zhavatët, janë burimi kryesor i fibrave. I kemi gjatë periudhës, gjatë kohës përpunimit, zhavatët kanë disa vitamina të cilat në kontakt me ajrin oksidohen dhe humbasin me thellësitë e tyre, vlerët e tyre ushqyese. Në sa më shumë të përpunohet zhavati, aq më shumë dëmtohet dhe bëhet më pak me vlera ushqyese. Në disa periudha i kemi humbur, kështu që gjatë periudhës të bërjes së lëngut ka humbur një pjesë të këtyre, kështu që organizmi e kemi dhënë mangut. Nëse ne konsumojmë zhavatin, qoftë të freskët, qoftë të gatuar pak, i kemi marrë më të plota vlerë ushqyese dhe fibra që është shumë e rëndësishme. Okej. Okay. Me pak fjalë, kjo periudhë duhet të jetë një periudhë pastrimi, edhe një periudhë ku të ndërgjegjësohen ata që ende nuk kanë nisur, le të themi, të rigjenerojnë. Gjithasnjëherë nuk është vonë. Gjithmonë është kohë për të ndryshuar zakonet ushqimore dhe për të pasur një ritëm jetë të shëndetshëm, okay, stil jetë. Sa i përket kombinimit me ecjet në natyrë, këto dieta, sa e rëndësishme është kjo për ta mbyllur? Ushqimi është binom me aktivitetin fizik. Një stil jetë i shëndetshëm është ushqimi rregullt, vakte të rregullta dhe aktivitet fizik. Që do thotë është gjithmonë domosdoshme. Nëse do bëhej, do kombinohen të dyja, do ishte një mënyrë shumë e mirë për të jetuar mirë, shëndetshëm dhe gjatë. Okej. Okay. Angeleta, të falenderojmë shumë që ishe me ne në studio sot. Vërtet dhe punë të mbarë dhe suksese në punën tënde të përditshme. Ju falenderojmë shumë. Ne do të shkëputemi këtu me intervistën tonë, me Angeleta Ferrollarin, dietologe, nutricioniste, profesioniste, dhe do të rikthehemi për të vjuar me Travel Club deri në orën 12.